Policia e Tiranës ka arrestuar një 52 vjeçar i cili prej më shumë se 6 vitesh mbante të ngujuar gruan dhe fëmijët e mitur nën kërcënimin e armëve. Sipas policisë, në pranga ka rënë Gjergj Laçi, i cili njihet për qëndrime dhe sjellje radikale. Për shkak të bindjeve fetare, ai prej 6 vitesh nuk lejonte fëmijët që të shkonin në shkollë, madje edhe i dhunonte ata, si dhe bashortin e tij, duke mos i lënë që të dalin nga shtëpia. Në banesën e tij, policia gjeti edhe municione luftarake. Ndërkohë fqinjet pohuan se familia Laçi jetonte në kushte të vështira ekonomike. Ti shifi vet problemet ekonomike, drita jo, ujë jo. Ishin se ishin pa punë, edhe unë për shembull mund t'i paguaj 2-2 vje fatura shumë e lartë, ku ta paguaj mi rrok. Unë për vete nuk kam gjë, as në lagje, as me fëmijë, as me kemi pas fëmijë të vegjël, nuk janë gatruar, nuk janë zi. Ne kemi kalu mirë me ta, nuk i dim. Fëmijët, ja keni parë, ja takoni? Jo, jo, ne unë takoj, unë jam grua e më shuri, e kam parë që unë i madhë, ku shkon të në shkollë, mandej, zdi qarë thamë. Ne s'kemi pas probleme, nuk i di qarë thamë. Fatin e ti mund të ketë shumë të tjerë, si të përshet shpisi, t'jesh pa punë, fëmi të rritën, pritën dritën, që të bësh? Gjergj Laçi është një emër i njohur për policinë. Para 9 vitesh ai u arrestua pasi terrorizoi zonën e 5 majt, duke qelluar me automatikë.